Shemi, pas përfundimit luftës Kosovë, sikur i keni thënë tungë muzikës. Po. Se? Edhe se... Unë e kuptova si... Këta misioni im ka qenën mu bo të jetë Kosova Republikë, të jetë me pambarur, edhe erdhaj qaj në shemin ku manoha që ndo. Po, e thash po këpima me të misioni im baraj, s'ko mo që qaj kërë, da jetë me që pambarur. A, do me thonë, kështu e ke perceptu, që të ajo krim të arije jotja që ka qenë shumë patriotike? Cakon, apo dënë me ditë, e fundi, Shqipëria. Musë më interesanë asë Kosova, apo dënë bërë në të alëzumë. Dhe ta morën edhe emnin do është kjo Serbia, si pi pëlqenë shumë që aja emër, Kosova. Unë e tu Shqipërinë, me teritorë. Teritorë, jo, a emnin, a ta vujnë me morë emnin, që pe premenin, që që si në vojnë vëdinës aty. Po, në që për ju pëlqenë. Teritorë e kjo është, unë e Shqipëni dhe bëdalakina këtë, ja, në Shqipëni, e sjedin. Ato këtë ju shkojnë për shtate aty në atje vëqiqa e ku ta dihënë. Do me thonë se na, Adelina, andraji me vëzija do të realizohet dhe sa e më gjallë është Shqipëria. Okej. Vetëm Shqipëri. Së më interesan as Kosova, as Gjakova, as Prishtina, as... Mu më interesan vetëm Shqipëria. Shqipëri etnike po flitni? Shqipëri etnike. Okej. Në këtë teritorët e vjetë që i ka. Po se e kenin krim të arimë. Po, e kam bro. Po, e kam bro. Nëse jo në gjdo këngë, shumë këngë. E, do me thonë se une e du vetëm Shqipërinë. Shqipërinë në gjitha trojët që i rrugë shqiptare. Kështë shkujnë mas nonës, apo? Po, po. Une pëtëm, une spelypi Nishën, a spelypi Leskovcin. Une pe lypi Leskovcin në mëjë me lypë se ka të tonë. Ka, ka të shqiptare, ka. Po, po, du me thonë, ku ka lë shqiptare, vla, me ka sen, une. E dim... e që e Shqipërinë, jo Shqipërinë e malë, po veç Shqipërinë, a funkë do Shqipërinë, se më interesën mu, na jemi një kombë, e jo të spahia, e do asë, jo dy komba, a spahiu, spahiu, e njëfë që kur kumë lenë, por jo shuhet një komba, nuk shuhet një komba, na jemi një kombë, s'ka dy komba, Atirina, sa e ka thënë shuhet një kombë, e përmenda, e përmendo se a i ka thënë, atë e ka qitë se po shuj ka një, e kur ta shëfë, du mi thonë qysh shuhet, qysh. Për ne e më një këmë mërë, e mërë një gjak mërë. E që këtë. Me gjithate, pas 11 viteve jeni rikëthy. Po. E, ato e këmë lënë. Tregom që farë ngjenje, ka qenë me lënë mas luftës edhe mu këthy mas 11 viteve, më ndej. Se je këthy. A për do në drejtë në të altuve? Po, ngjenjen. Se a e dhonë në kur o, kukë, ti nuk mu këtë është me marë me me, Adelin, e di që mu do këtë tu e së pej Dragodonit, e di në Dragodonit, se dhe ju e keni pas pila të gafër, ty është ku ti thonë, he mërë, zëtë ku jëmë ka shkoj, e në që një shë vetën, mjerë, më zëvetë, po, po puna, ja, është long story, po të kalëzëj, që une asë intervjisë kam dhonë atë kubre, he, që unë kam qeni dekon për muzikë. Një blëdit të keni pasu. Ra fjallë është ashtu, kjo ka pasë pëse më rikëty lidhe me fmi të mi, dhe djemë të mi. A po? Po, ka pasën se kom thonë një fjallë që qasë bëjnë për fmi të mi, e ta është i kime bo për fmi të tu pra dhe këtë. Pse ishte në puna dhe pak kësi e shnetësime, edhen se muzika po të ndihmoj kënë diqka. Interesant, po, kardiolog të ashtu kanë thënë. Edhe une e qoj telefonin a bëja Antonija. Antonija Koshë ka qenë në atje në djali i mirë. Thash, a i qaj bënd të presionën me dalin qdo? Ishte viti dyti pavarësisë. Thash, Toni, thash, shtinë në atje, thash, ku me dalë, thash, me kënu veqa ma dani vija, vija. Tha, me kam po flasë. A e tinë të që u lëpë. A e tinë, thash, ti me kam po flasë. Tha, ti hajgore e ka bënë me mua? Se së... ka mujtë me besu që këthejna, kur... E pa besu. Thash qëtë, thash e si hajgare, sapi, a, pa.